sepse unë do të tregoj se jam inxhinier arkitektur edhe zdisa do të mundem unë të ju ndihmoj këtu në këtë drejtim se mbas zotniut këto ligje edhe pse dua të them se jam nënë të fëmijëve dhe ata janë të rritur e ju them drejtën fort nuk jo që nuk më kanë interesuar, nuk më kanë interesuar shumë, por nuk i di saktësisht. Po unë do t'ju tregoj diçka për minutës time, sa i përket kësajnë. Fëmijën e parë për shkak të gjendjes së rëndë në Kosovë, kam qenë detyruar me shku në Zagreb me Elin, edhe atje në bisedë sipër me nonat e reja, po një kroatë, po më thotë, po e shiqon fëmijën edhe po thotë, e çka do të bëjmë me këtë fëmijë tash? Dhe si folja me vetvete, normal edhe na bashkëbisedim. Kam qenë e vetmja prej Kosove, normal në atë vëmë, edhe si tradita e jonë si është, po thonë, thashe pse, a ke e vjerë, a ke e nonë, thashe të ndihmon nonë edhe vjera. Jo, u këthuja, ajo ishte dukshëm ma e rejse unë. U këthuja, tha, jo, tha, une, për me rritë fëmijë, duhet me ndihmu bashkëshorti, baba i fëmijë. Besoni që atë fjali kur s'ka më e nërru. Më ka vërë shumë për shtypje, edhe bashkëpunëtor mirë që kemi ftu këtu edhe mi u tregu një përvoj shumë të mirë që vërtit edhe të ne, është koha e fundit e ka kalu koha që duhet edhe baba me u kyç, e tash format religjore, po tham, zëtë një u jam spjegoj shumë a mirë se që kisha mujtu në me tham, po një kjo 16% që i përvoni pak për shtypje, pëse është atë që vërgë, një interesim. Po, asë të ndarë këtë në timat që jo mbu në krizë rame, edhe vetëm 16.5% kanë shpeka dëshmërim me qenë pjesë e dikmesis, në të rrasë, pjesë e përgjithsive që i ka po në datëm. Kjo, po dua me ndërlirë me atë mentalitetin tim që e këmë pasë atëherë në rrasë, si në në rritë, që vërtet duhet si pas me punu në vedisimin të dy prindve, edhe të nonës edhe të babës, që a i fëmi duhet më rritë me të dy. Oshtë vërtet pozita e nonës e ka vendin e vetë, po edhe baba duhet me marë pjesë edhe me po atë fëmi edhe me edukua si a i mendon që është mas miri. Dhe ajo është mendimi im. Pajtojnë në fleksisht që të dytë duhet me marë pjesë. Edhe duhet me i vendisu nana të rria edhe baba të rri që me marë pjesë në rritje dhe fëmijët edhe në edukimit. E tash, ato format